Si e rrëzoi Sali Berisha qeverinë e parë të koalicionit PD-PS, pjesa e dytë. Për të gjitha këto, si dhe për faktet që komunistët në 31 mars fituan në mënyrë të paligjshme, nën presionin e frikës dhe terrorit, Partia Demokratike si vetëm në alternativë shikon zgjedhjet e reja demokratike për nxjerrjen e vendit nga kjo gjendje. Pas konsultimeve, diskutimeve të gjërave, PD kërkoi në fillim të muajit nëntor zhvillimin e zgjedhjeve të përgjithshme brenda vitit 91. Për këtë qëllim, ajo me tolerancë, mirëkuptim dhe gjakftotësi, zhvilloi konsultime me partitë kryesore të vendit, me Qeverinë e Stabilitetit dhe me Kryesinë e Kuvendit Popullor. Ajo zhvilloi gjatë gjithë muajit nëntor bisedime me të gjitha palët e interesuara, me kërkesën dhe insistimin e disave prej tyre që të mos pengoheshin mbjelljet e vjeshtës. PD-s postoi afatin e zgjedhjeve nga dhjetori në fund të muajit shkurt. Ajo gjithashtu u angazhua për një fushatë elektorale të lirë, dinjitoze dhe të shkurtër. Ajo kërkoi nga pushtetmbajtësit që të respektojnë ligjin dhe insistojnë në depolitizimin e RTVSH-s, për hapjen e gjyqit të Shkodrës dhe për arrestimin e bllokmenëve. Qeveria e Stabilitetit Kombëtar e dakord me kërkesat e PD-s, i konsideroi ato të drejta si zhvillimin e zgjedhjeve brenda afatit tremujor, të mundshëm dhe të domosdoshëm, ndërsa kërkesat e tjera i quajti plotësisht legjitime. Një fleksibilitet dhe arsyetim të tillë PD kërkoi të gjente edhe te forcat e tjera, por ashtu si shpritej ajo gjeti kundërshtimin dhe intolerancën e pushtetmbajtësve komunist, insistimin për të mbrojtur bllokmenët dhe për të zvarritur sa më shumë çështjen e masakrës së Shkodrës. Udhëheqja e PS-s dhe presidenti zgjodhën në këtë mënyrë rrugën e përmbysjes së qeverisë së stabilitetit kombëtar, të mbrojtjes së bllokmenëve, duke e treguar qartë se janë kundër zhvillimit të reformave demokratike në Shqipëri. Kështu, në rast se çështja e RTVSH-s më në fund gjeti një farë zgjidhje, bllokmenët vazhdojnë të jetojnë në vilat e tyre. Të revolton fakti që hetuesia e përgjithshme për disa prej tyre në mënyrë të përsëritur mbi bazën e fakteve të pakundërshtueshme, ka lëshuar flet arresti. Por arrestimi i tyre nuk ka ndodhur, duke dëshmuar kështu qartë se në Shqipëri krahas pushtetit ligjor ekziston një pushtet tjetër i fshehtë që qeveris vendin me ligjet e veta. Ata nuk janë të preokupuar për hallet e popullit, por për të mbrojtur me çdo kusht pushtetin e tyre të pamerituar. Në këto kushte, PD e mbështetur në deklaratën e Këshillit Kombëtar të 26 nëntorit, vendosi që të tërhiqet nga Qeveria e Stabilitetit Kombëtar. Në këtë akt të imponuar nga PS, ajo është e bindur se qëndrimi i saj në pushtet jo vetëm që nuk i shërben demokracisë, por përkundrazi kërcënon për të rrezikuar vendin në bazat e një regjimi neokomunist, i cili do të ishte kanceroz për mbar kombin shqiptar. Gjithashtu ajo largohet nga Qeveria e Stabilitetit e vendosur si një opozitë vërtet të vazhdoj luftën dhe përpjekjet e saj me të gjitha mjetet ligjore për vendosjen e demokracisë në Shqipëri. Në këtë rast PD u shpreh vlerësimin ministrave të saj për përpjekjet e kontributin për punën frytëdhënëse të tyre për të mirën e popullit që ata kryen gjatë qëndrimit në Qeverinë e Stabilitetit Kombëtar. PD gjithashtu shpreh vlerësimin e saj për punën e shumë ministrave të tjerë të opozitës dhe të PS-s, të cilët treguan angazhimin e tyre të qartë në rrugën drejt reformës. PD i garanton të gjithë këta intelektualë reformatorë se forcat demokratike do ta mbajnë mend fort mirë punën e tyre. Ajo vlerëson se dështimi i qeverisë së stabilitetit nuk është as pak dështimi i tyre personal, por është rezultati i merimangës komuniste që ja doli mban të dalë mbi punën e një grupi intelektualësh reformist në përpjekjet e tyre drejt reformës, por natyrisht ajo nuk do t'ia dalë dot mban të pengojë demokracinë. PD është e bindur se nesër këta intelektual do tregojnë vlerat e aftësitë e tyre në ndërtimin e një shoqërie demokratike, sepse PD ka pasur si kriter themelor vlerësimin e njerëzve nga kontributi i vërtet. Kjo parti i kërkon zotit Pashko që është jashtë shtetit të qëndrojë në funksionin e zëvendës kryetari të Këshillit të Ministrave derisa të mbush misionin e tij të rëndësishëm të antarësimit të Shqipërisë në Bankën e Londrës dhe të kthehet në Aden në datën 7 dhjetor. PD e ka të qartë se me tërheqjen e ministrave nga qeveria, pushtetmbajtësit komunist dhe ekstremistët të gjitha ngjyrave do t'i fërkojnë duart nga gëzimi. Do të kujtojnë se u erdhi edhe një herë rasti të rivën në Shqipëri diktaturën komuniste, komunizmin enverian. Po ne u themi këtyre zotrinjve se plane dhe projekte të tilla aventureske do të ndeshin me një ndëshkim mbar shqiptar dhe mbar kombëtar. Një popull që shkatroi një diktaturë, që hoqi qafe zgjedhën komuniste, nuk mund të pranojë më asnjë lloj zgjedhje tjetër. PD është e ndërgjegjshme se lajmi për largimin e saj nga Qeveria e Stabilitetit Kombëtar do të trishtojë dhe do të shqetësojë shumë njerëz të ndershëm në Shqipëri dhe kudo në botë, të cilët shihnin te Qeveria e Stabilitetit një rrezë shpresë për nxjerrjen e vendit nga prapambetja, në të cilën e la regjimi komunist. Por me këtë rast dua t'i siguroj të gjithë ata që në rast se pushtetmbajtësit ja dolën të na largojnë nga Qeveria e Stabilitetit, ata nuk do të mund të na imponojnë largimin nga lufta dhe përpjekjet tona për vendosjen e demokracisë në Shqipëri. Përkundrazi, veprimi i PD-s shënon afrimin e zgjedhjeve dhe vendosjen e demokracisë në Shqipëri. Gazeta Rilindja Demokratike, 5 dhjetor 1991. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.